Këtë të hënë vetëm një ditë pasi Bruno Senna arriti të marrë një vend të gjashtë shumë të mirë në çmimin e madh të Malajzisë në Formula 1. Skuderia Williams ka bërë të ditur lajmin e dorëheqjes së presidentit të vet Adam Per për arsye personale. Largimi i Per do të jetë zyrtar në datën 30 mars në fund të kësaj jave, por ndërkohë bosi i kësaj skuderie Frank Williams dha lajmin e divorcit të presidentit Adam Per me makinën Williams, divorci kërkuar nga vet Per. Ky i fundit kishte marrë postin e presidentit të skuderisë Williams që në vitin 2006, dhe sipas pranarit të kësaj skuderie Frank Williams, rezultatet që ai kishte arritur i kishin kaluar të gjitha parashikimet. Ndërkohë Adam Per ka falendëruar të gjithë punonjësit e skuderisë dhe pronarin Frank Williams për bashkëpunimin më shumë se sa 5 vjeçar. Pas largimit të Adam Per në rolin e presidentit të Williams do të vinë Nick Rose, i cili gjithsesi do të ketë të drejta të kufizuara dhe do të punojë nën këshillimin e vet pronarit të skuderisë Frank Williams.